Transporti publik ka qenë një historie tjetër, se si janë realizuar projektet në fakt, pa plan, pa projekt, është një ndërmarje, mund t'i themi, një ndërmarje fantazm, një ndërmarje e cila ka funksionuar me të punësuar, me kontrat në vepër, në komunë, të cilat pastaj janë huazuar në ndërmarje, një ndërmarje cila nuk i ka pasur gjithmonë licencat e duhura të funksionojnë në qarkullimin dhe në bartje në transportin e punëtorve. Por pavarësisht si ka qenë, mund të bëhet që të vendosë transportin? Tani më veç funksionon, në fakt punon një ekip i tërë i cili merret me përpilimin e një plani se si ajo ndërmarje të kthehet dhe të funksionojë në bazë të normativave ligjore, duke nisur aspektin organizativ, aspektin financiar, sepse ne nuk mund të kemi pra funksionim të një ndërmarje qoftë ajo dhe publike, komunale, e cile nuk ka një plan të biznesit, se si pra ajo do të operoj, do të bëj punën e saj dhe se si do të mbuloj kostë, sepse pra nuk flasim për një ndërmarje private e cila punon për profit dhe mbi të gjitha pra ka interesin e profitit. Pra këtu flasim për një interes qytetar dhe këtë interes qytetar ne duhet ta vendosim në këshillin komunal. Pra, jemi në fazën e përpilimit të një planit të biznesit se si ajo ndërmarrje. Por që do rikthehet sërish. Patjetër dhe shumë shpejt do të rikthehet përsëri, por do të rikthehet pra një ndërmarrje e cila edhe me linjat, edhe me shërbimet që do t'i ofrojë, do të jetë vërtet në shërbim të qytetarëve pa keq përdorime dhe pa vonesa të cilat qytetarët pra kanë në atë periudhë të shkurtë sa ka funksionuar kanë qenë të ballafaquar pra me vonesa. Në këtë rast pra edhe kjo nuk arritën as të adaptohesh. Nuk është një situatë pra kërkon një zgjidhje komplekse edhe me çështjen e rregullimit të regjimit të rrugëve, edhe me çështjen e parkingjeve, pra në rrugët në të cilat do duhet të qarkullojnë transporti publik, sigurisht duhet të jenë rrugë të liruara nga veturat dhe nga automjetet tjera në rrugë.